Pas shtatzënisë së dytë, këngëtarja Gjensila Myrtezaj është shfaqur në super form. Ajo vazhdimisht poston foto nga palestra, duke bërë ushtrime nga më të ndryshmet, por ajo çfarë kam vënë në pikpyetje shumë, përveç se që sigurisht e komplimentojnë performat, është se mos vallë këngëtarja ka bërë ndonjë ndërhyrje në trup për te aktivitetit fizik. Në shumë dalje të saj publike ka rënë në sy beli i holl dhe të pasme në super form. Edhe në një video të fundit të saj duke bërë palestër, ishte ky detaj që u ra në sy të gjithëve. Megjithëse nuk do të ishte ndonjë çudi që këngëtarja të ketë bërë disa ndërhyrje, pasi kjo është një praktikë e njohur edhe nga shumë yje të Hollywoodit, që menjëherë pasi lindin shfaqje në superform, ta ketë bërë vallë edhe Gjensila.